إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Me të vërtet lavdet dhe falenderimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot. Atë falenderojmë, ndihmë dhe falje vetëm prej Tij kërkojmë. I kërkojmë mbrojtje Allahut lartësuar prej punëve tona të këqija dhe prej veteve tona, ata të cilin Allahu e drejton në rrugën e drejtë, nuk ka kush që ta humbi nga kjo rrugë, dhe ata të cilin Allahu me drejtsinë e Tij nuk jam mundëson që ai të jetë i drejtuar në këtë rrugë, nuk e drejton tjetër vetë se ai. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka Zot që meriton të adorohet me të drejtë përveç Allahut, i vetëm i pashok. Ne dëshmojmë dhe deklarojmë se profeti Muhammed është robi dhe i dërguar, dërguari i tij, paqja, mëshira, begatia e Allahut qoftë mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij, mbi gjithë ata që e pasuan dhe e pasojnë deri ditën e kiametit, dhe ne bashkë me ta me mëshirën dhe mirësin Allahut lartësuar. Vëllezër musliman, në fen ton është e njohur se kush le diçka për hir të Allahut të madhërisëm, Allahu ja kompenson atë që ka lënë me diçka më të mirë se ajo. Ky është një rregull i madh që ngjall ambicien dhe nxit zuhdin, pra asketizmin në këtë botë, dhe e nxit njeriu që të synoj botën tjetër dhe begatitë e saj. Kush i friksohet Allahut duke zbatuar dispozitat e tij, duke vepruar halalin dhe duke ndaluar nga harami, Allahu i jep rrugdalje për të gjitha hallet dhe problemet e jetës. E furnizon nga nuk ja merr mendja dhe ja lehtëson çështjen. Thotë Allahu i lartësuar: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. E kush i friksohet Allahut, ati Allahu do t'i gjej rrugdalje nga çdo vështirësi dhe do t'a furnizoj prej nga nuk ja merr mendja fare. Në ajet tjetër kuranor thotë Allahu i lartësuar: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. E ati që i friksohet Allahut, Allahu subhanahu wa ta'ala do t'ja lehtësoj çështjen. Nësa profeti alayhi salatu wa salam në një hadith që e ka transmetuar Imam Ahmedi dhe Sheikh Albani rahimahullah, në gjykimin ndaj këtij hadithi ka thënë se është hadith i sakt, thuhet se profeti alayhi salatu wa salam ka thënë: innaka lan tad'a shay'an lillahi azza wa jalla illa badalaka Allahu bihi ma huwa khairun laka min. Me të vërtet ti nuk e le diçka për hir të Allahut veç se ta zëvendëson atë Allahu me diçka që është më e mirë për ty se ajo që ke lënë. Sot vëllezërit e nderuar do qëndrojmë me këtë rregull madhështor në fen ton të pastër. Për ta kuptuar këtë rregull, pra kush e le diçka për hir të Allahut dhe jo për ndonjë qëllim tjetër, Allahu do t'ja zëvendësoj, do t'ja kompensoj me diçka akoma më të mirë se ajo që ka lënë. Do përmendim dy histori. Dhe nëpërmjet saj do kuptojmë rëndësinë e madhe të këti regulli dhe se Allahu subhanahu wa ta'ala nuk i qon dëm veprat e robit të ti dhe se Allahu subhanahu wa ta'ala është ai në dorën e cilit është gjithçka, është ai i cili me mëshirën e ti e mëshiron robin
dhe e furnizon atë i cili i kthehet atij nga nuk ja pret mendja atij. Janë dy histori, njëra është e kohës së kaluar, e brezave të parë, ndërsa historia e dytë është një histori bashkohore. Le t'i marim me radhë dhe të kuptojmë këto histori jo thjesht si një tregim, po për të nxjerrë mësime prej tyre. Historinë e parë na e tregon një prej dietarëve të Islamit Ibn Rejebi në një prej librave të tij, ku tregon për jetën e një kadiu, një gjykasi islam, i cili e ka pasur emrin Ebu Bekër El Ansari. Tregon Ebu Bekër El Ansari tregon për veten e tij dhe thot: jetoja në afërsi të Mekës. Një ditë më kaploi një uri e madhe, nuk gjeja asgjë për të shuar këtë uri. Duke kërkuar ushqim, gjeta një çantë, një trast të vogël prej mëndafshi, e lidhur ajo me një rip prej mëndafshi, dhe e mora atëherë dhe erdha në shtëpi. Hapa qeskën, çfarë të shoh? Margaritar të çmuar që kur nuk i kisha parë të tillë. E lidha përsëri dhe e lashtë ashtu si ishte dhe prap dola në kërkim të ushqimit. Dëgjova një plak që thëriste me zë të lartë. Kush gjen një qese kështu dhe kështu, duke e përmendur cilësitë e saj, ka shpërblim 500 dinar ari. I thash vetes: unë jam i uritur dhe kam nevojë t'i marr këta dinar, të përfitoj prej tyre dhe t'i aksej qesen. I thash plakut: eja te unë. E mora atë në shtëpinë time dhe e pyeta në lidhje me qesen, çfarë janë ata margaritar dhe sa perla margaritar janë në te. Pra për të vërtetuar nëse ishte vërtet ky pronari i asaj qese apo jo. Ai i përshkroi ashtu si ishin. Nxora trastën dhe ja dhash. Ai më ofroi shpërblimin e premtuar. I thash që duhet t'i kthej këta dinar dhe nuk do marr prej tij shpërblim për këtë. Ai më tha: "Patjetër duhet t'i marrësh dhe këm ngulte në këtë gjë." Edhe pse kisha shumë nevojë, thash: pasha Allahun që nuk ka të adhuruar tjetër përveç ti, nuk do të marrë shpërblim për këte. Dhe prej Allahut pres të më shpërblej. Nuk ja pranova dinart e ti. U largua nga unë, shkoj dhe pas sezonit të haxhit, plaku me margaritar u këthyë në shpinë e ti. Pas kësa ndodhije, dola nga Meka me bark, pra me anije, bashkë me një grup shokës të tjerë, dhe mora rrugën drejt detit në kërkim të furnizimit për tregti. Për shkak të valve të mëdha, barka u thye. Të gjithë njerëzit që ishin në të, u mbytën dhe humbi e gjithë pasuria që kishin me vete. Allahu më shpëtoi duke qëndruar mbi një copë të barkës që më mbarte herë djathtas, herë majtas dhe nuk e dija nga do të më drejtonte. Mbeta për një kohë në det, duke u endur nga valët në vendet të ndryshme, derisa më shpijen në një ishull. Banorët e të cilit nuk dinin shkrim dhe lexim. Qëndrova në xhamin e tyre dhe fillova të këndoj Kur'an. Dhe sa po më vërejtën njerëzit e xhamis, mu afruan e më thanë: na e mëso Kur'anin. Kështu vepruan të gjithë banorët e ishullit. Gjersa i mësoja Kur'anin, përfitova shumë. Në xhami vërejta një mushaf të grisur, e mora atë dhe fletet e ti të shkëputura për të lexuar. Ata thanë: a një shkrimin? U përgjigja: po. Ata thanë: na e mëso atë. Thash: nuk ka asgjë të keqe. Ju përgjigja pozitivisht. Sollën të rinjtë dhe fëmijët dhe unë i mësoja ata. Edhe nga kjo përfitova shumë të mira. Ata dëshironin që të qëndrojnë në mesin e tyre. Për të realizuar këtë qëllim, më ofruan që të martohem me një vajzë jetime që kishte pasuri. Në fillim nuk pranova, mirë po pas këmbgulljes së tyre, nuk isha zgjidhje tjetër dhe pranova kërkesën e tyre. E përgatitën atë vajzë për martesë. Gjatë ceremonisë së martesës, kur e pash për herë të parë, sytë më shkuan te margaritarët që kisha parë në Mekë e që tash ishin të varur në qafën e saj. Unë isha i befasuar me këtë. Ta afërmit e saj thanë: o shekh, po thyen zemrën e jetimit, nuk po e shikon atë, por po shikon margaritarët. Thash: vërtet për ta margaritar ka një rëfim, ka një histori. Ata thanë: çfarë është historia e tyre? Unë i tregova atyre historinë.
ata brohoritën. La ilahe illallah, Allahu akbar, subhanallah. Dhe zeri i tyre jehonte në horizontet e ishullit. Thash, subhanallah, pse i gjithë kjo? Ata than, plakun që e ke takuar në Mekë është babai i kësaj vajze, që kur ishte kthyer nga haxhi pareshtur thoshte, Pasha Allahun, nuk kam parë mbi sipërfaqen e tokës musliman si kur ai që më ktheu margaritarët. Dhe e luste Allahun që t'ju bashkoj juve të dy, pra të bashk të marton të ty bashk me vajzën e ti. Pastaj vdiq dhe ja Allahu ju përgjigj lutjes së ti. Qëndrova një kohë me atë vajzë. Vërtet ishte një grua e mirë, me të kisha dy djem. Pastaj vdiq, Allahu e pas mëshiruar. Nga ajo trashgova margaritarët. Pas një kohë e vdiqën dy djem, njëri pas tjetrit. Dhe margaritarët më mbetën mua. Ishita për 100.000 dinar prej ari. Ibn Rejebit, tregusi i historisë, në librin e tij, thot, pas një kohë Ebu Bekër el-Ansariu tregonte se kjo është prej mbetjeve të atyre margaritarëve, pra duke i patur në dorë, i thot, këto kanë ngelur nga ata margaritarë. Zoti i pas mëshiruar të gjithë me mëshirën e tij. Shikoni vëllezër, se si Allahu subhanahu wa taala ja kompensoi atë çka ai e la për hirin e Allahut. Edhe më të mirë se ajo. Historia e dytë është një histori aktuale e kohëve që jetojmë me një person që e njohim të gjithë. Një prej vëllezërve tan musliman, vëlla Ferkishalën. Ai tregon vet në një intervistë që e ka dhënë për një prej medjave islame. Sa isha udhëzuar dhe ende isha në dilema dhe refuzoja koncerte dhe organizime muzikore, por kriza ekonomike më kaploi dhe atë ditë më thrasin nga Anglia për fund vit dhe trenetet e vitit të ri me ba muzik. I refuzoi, por ata thonë se parashohim këtë fund viti të na paguajnë si bend 60.000 euro dhe plus bakshish. Nuk u avash përgjigjen dhe kjo më ngacmoi, pra një cytje për shejtanit, shko edhe kësa here dhe tjetër herë jepi fund. Por çka më rëndoi edhe më shumë, më thret gruaja. Thot, duhen gjera për familje. Drejtën të them, unë as 2 euro nuk isha në gjep. Dhe vendosa ta praktikoj një praktik të pejgamberit alayhi salatu wassalam, të fali namaz dhe të qetësohem. Dhe me të dal nga xhamia më thret një numër i panjohur. Thot, a jeni ju Ferkia? I them po. Më thot, si mund të takohemi? I tregoj dhe më takoj, më prezantua dhe më tha, jemi studenta dhe kemi dashur të përkrahim, pasi kemi dëgjuar se jeni udhëzuar dhe keni lënë muzikën, dhe gjendja ekonomike u është vështirësuar. Nuk me lejoj t'i bëj pyetje më shumë, më la një zarf dhe shkoj. Sa po undam e hapa, ishin 600 euro, kret nga 5 nga 10 euro, dhe atë moment me është cilë mitrovica duke më mbushu sytë me lot, ishte e babesushme kjo, s'kam fjalë ta shpjegoj. Tregon të vëlla Ferkia me lot në sy, ku disa qashte nuk mund të fliste. E tregon ai personi cili e ka bërë intervistën. Dhe vazhdon, jam drejtuar Allahut me plot zemër. Elhamdulillah, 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 pa të meta je o Allah, furnizimi është vetëm në dorën tënde. Dhe ato momente të rasin nga Anglia, e kishin rritur shumën, dhe vendosmëria im ishte tani jo, unë jam musliman dhe për mua ka marrë fund muzika. Shokët e mi të bendit insistonin që shpo e lënë këtë mundësi, po në ne pa buk e fjalë tjera. Unë thash, nga sot Ferkin e keni vla, po jo shokë të muzikës, alkoolit e haramit. E përfundova me ta dhe shkova në dyqan. Paguajta disa borxhe dhe mora gjëra që mi kërkoi gruaja dhe hyra në shtëpi. Gruaja mbet pa fjalë. Më pyeti, nga e gjithë kjo, ju përgjigja, që grue, islami çka të bën, refuzova një mbrëmje haram, Allahu mi dhuroj këto halal. Wallahi, krejt Londrën e krejt botën me makon njep, që ato momente s'kish pas vlerë, sa kjo veç Allahu e din sa i lumtur jam djerë. Lotët nuk ju ndan nga sytë këto momente vëlla Ferkiut. Dhe kjo që ndodhi, rase bep, vendosi edhe grueja të mbulohet, elhamdulillah. Ky ishte refimi special i Ferkishalës për Info Islame.
Lusim Allahun subhanahu wa ta'ala ta shpërblej dhe ta forcoj në fen islame. O ti vllai dashur, a u binde tani se kush le diçka për hir të Allahut, a i a kompenson me diçka më të mirë se ajo? A kuptove se çështja është durimi për një çast, dhe se kush bën përpjekje për të duruar, Allahu ati ja mundson këtë, dhe kush kërkon të jetë i ndershëm, Allahu ja mundson këtë. Kush le diçka për hir të Allahut, a i a kompenson me diçka më të mirë se ajo. Kompensimi nga ana e Allahut është shumë llojesh, por kompensimi më madhështor është të kënaqurit me Allahun, dashuria e tij, qetësia e zemrës gjatë përmendjes së tij, duke shtuar se Allahu e shpërblen në këtë botë para se ta shpërblejë në botën tjetër. Prandaj, i mençuri duhet të marrë mësim dhe të shikojë çështjet përfundimtare, e të mos i jap përparësi kënaqësisë së tashme e të kalueshme ndaj kënaqësisë së ardhme dhe të amshueshme. Lusim Allahun subhanahu wa taala që na bëj prej atyre të cilët kënaqen me atë çka i ka dhënë Allahu. Lusim Allahun që na bëj prej atyre që i friksohen atij, prej atyre që Allahu i jep rrugdalje për të gjitha hallet dhe problemet e jetës dhe e furnizon nga nuk ja merr mendja dhe ja lehtëson çështjen. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minin min kulli dhanb fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. Unë në këtë hutbe përmenda vetëm dy histori. Historitë e tilla dhe të ngjashme janë shumë, si në kohët e kaluara ashtu dhe në ato bashkohore. Prej këtyre mësim, prej këtyre historive patjetër vëllezër që duhet marrim mësim, sepse janë histori në të cilat tregohet tamam ajo vendosmëria që robi ka në fenë e Allahut, mbështetja e madhe që ka tek Allahu, të friksuarit ndaj Allahut dhe të kërkuarit e halamit, e halalit duke u larguar nga harami. Nëse ne me zemra tona, me shpirtin ton, me mendjen ton, do drejtohemi drejt Allahut të lartësuar, pa dyshim që Allahu nuk ka për të na humbur. Allahu subhanahu ta'ala është më i dhimbësur për robin e ti sa është nena për fëmijën e saj në gjik. Prandaj vëllezër musliman, le të kujtojmë Allahun sa më shumë. Le të përqendrohemi në fen ton. Le të jemi të qëndrueshëm në këtë fe dhe le të shpresojmë vetëm prej Allahut të lartësuar, duke ju ankuar atij për çdo hall dhe problem që kemi. Se nëse i ankohemi njerëzve, njerëzit nuk mund të zgjidhin gjithçka. Ndërsa Allahu subhanahu wa taala është ai i cili zgjidh gjithçka dhe ai i cili mundson që edhe njerëzit e tjerë me të ndihmu ty në hallet e problemet që ke. Dhe padyshim nuk duhet të harojmë ata vëllezër të cilët janë në nevojë, duke i ndihmuar ata me aq sa kemi mundësi. Më e shumta duke i ndihmuar për hallin që ata kanë dhe më e pakta duke i ndihmuar me një dua që bëhet në një çast të volitshëm ku shpresohet pranimi i duas nga Allahu subhanahu wa taala dhe ndoftë ti me atë dua ja lehtëson atij hallin dhe problemin që ai ka. Dhe kjo është me e pakta detyrim që ne kemi për vlezit dhe motra tanë musliman, ku do qofshin ata, shqiptar apo jo shqiptar, në vendet tona apo në vendet të tjera, duke i bërë Allahut dua, ne e bëjmë një prej detyrimeve që na ka caktuar Allahu për ne, për vllaznin islame, dhe ajo është të bëri dua. Lusim Allahun subhanahu wa taala që ndihmoj çdo vlla dhe çdo motër i cili është në nevojë, të shëroj çdo të sëmur, të mëshiroj ata të cilët kanë ikur nga kjo jetë, dhe lusim Allahun subhanahu wa taala të na bëjë neve prej atyre të cilët janë të qëndrueshëm në këtë fe dhe të cilët mbështeten tek Allahu dhe kërkojnë ndihmë vetëm prej tij, pa i shtrirë dorën tjetër kujt, sepse kush i shtrin dorën njerëzit bëhet skllav i tyre, ndërsa kush i shtrin dorën Allahut, Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ka për t'ia kthyer atë duar bosh, siç ka ardhur në hadith. Allahu turpërohet për dy duar që ngrihen lart në qiell, që t'i kthejë ato bosh, dhe shtoni salavatin mbi profetin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam, pasi edhe kjo është një prej detyrave që Allahu na e ka caktuar neve në ajetin kuranor: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Gjithashtu profeti alayhi salatu wassalam
në një hadith, prej haditheve të shumta që ka thënë mirësinë e salavatit mbi profetin Alayhi Salam, thot: "Kush më dërgon mua një salavat, Allahu ia shton atij 10 të tilla." Prandaj le të themi o vëllezër, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. O Allah, fale dhe mëshiroje profetin Muhammed dhe familjen e tij, ashtu siç fale dhe mëshirove profetin Ibrahim dhe familjen e tij. O Allah, jepi begati profetit Muhammed dhe familjes ti, asu si që begatove profetin Ibrahim dhe familjen e ti. Rabbena atina fi dunja hasana, o fil akhireti hasana, o kina adha benar. Rabbena këfir li, o li valideje, o li mu'minine, jo me jokum nisab. O Allah, na jep të mira në këtë bot, e të mira në botë djetër dhe na ruaj për dënimi të zjarit. O Allah, më fal mua, për dënimi gjithë besimtarë të të japim dogari. Hane këllohu mi hamdik, shkële ila ila antë, estakfiru gëvatu bëjlejk.